Nga dëshmia e Gjergj Titanit, ish shefi i shtabit të Korpusit të Fierit, armiqtë e Enverit, një qeveri në burgun e Burrelit, si vdiqën 4 generalet e shquar, nga Leonard Vejsi. Asgjë nuk harrohet, edhe pse kishin kaluar shumë vite që nga çasti kur dyert prej hekurit të burgut të Burrelit u hapën për të thënë të dënuarve, jeni të lirë, mund të shkoni në shtëpi. Dhe ata, të cilësuar si të dënuarit e seksionit të mesit, ish drejtuesit më të lartë të ushtrisë shqiptare, që i kishin shpëtuar plumbit të pushkatimit apo vdekjes së sforcuar në qelitë e izolimit, kapërcyen pragun e të cilit nuk e kishin parë që nga dita që ishin ngujuar aty, për të thënë mes njëri tjetrit me një gëzim të trisht. Më në fund, ja arritëm kësaj dite. Ndërsa pas, kishin lënë eshtrat e shokëve. Gjergj Titani, i cili në kulmin e karrierës së tij ishte në drejtimin e shtabit të Korpusit të Fierit, dhe pas kësaj u dënua si shumë të tjerë, gjatë rrëfimit të tij të dhënë për gazetarin Leonard Vejsi, u shpreh se mund të tregonte gjithçka kishte përjetuar vetë dhe as pak të treguara nga ndonjë i dytë. Dhe në thelbin e gjithë kësaj, ishte vdekja në burgun e Burrelit të 4 generalëve të shquar të ushtrisë shqiptare, Halim Xhelos, Gjin Markut, Vask Gjinos e Abbas Fejzos. Dhe po t'i referohemi emrave të ushtarakëve të dënuar në burgun e Burrelit, shumica e tyre ishin ata që u etiketuan puçist. I pyetur rreth këtij termi, Gjergj Titani ka dhënë këtë përgjigje. Ka diskutime të ndryshme pas shkatrimit të madh që po shkonte mbas të ashtu quajturit puç në ushtri. E në këtë mes, ne ishim puçistët. Duke e përmendur fjalën puçist në thonjza, edhe ne vetë habiteshim me bëmat e puçistëve. Pra me tona domethënë. Dhe natyrisht habiteshim që pas kemi pasur ato mendime makabre për shkatrimin e ushtrisë, kur në fakt ne ishim vetë krijuesit e kësaj ushtrie dhe zhvilluesit e saj. Unë dënova kur isha me detyrë shefi i shtabit të Korpusit të Fierit. Dënimi im ishte gradual. Fillimisht më ulën në detyrë ku më caktuan si instruktor në një shkollë non-oficerësh. Më përjashtuan nga partia dhe më pas erdhi lirimi nga ushtria. Më caktuan metalurg, shkrirës në uzinën mekanike bujqësore të Fierit. Ç'është e vërteta, aty i gjeta të dënuar në komunale General Major Halim Ramohitin, por gjeta të dënuar dhe fëmijët e Gjin Markut, si dhe 2 fëmijët e ish-zëvendës kryeministrit shqiptar, Tukjakova. Por sa do të zhgënjehej ky drejtues i lartë i ushtrisë shqiptare nga degradimi? Gjergj Titani i është përgjigjur kësaj pyetje. Në Fier u mësova tronditjen e parë të bindjeve të mia. Si një djalë që rridhja nga një familje shumë e pastër dhe shumë besnike luftës antifashiste nacional shqiptare. Ne ishim familje e lidhur me luftën. Unë vetë isha pjesëtar i kësaj lufte edhe pse në një moshë shumë të vogël. Natyrisht, unë, edhe pse u zhgënjeva dhe u trodhita, nuk i tradhtova këtë bindje. Madje mund të them se këto bindje nuk i kanë tradhtuar kurrë, as edhe sot. Sepse është lufta antifashiste nacional shqiptare, monumenti më i madh që i ka ngritur popullit shqiptar vetvetes, gjë që i dha të drejtën të hynte në koalicionin e madh antifashist. Realisht, ne nuk ishim pjesë e këtij koalicioni, por me luftën tonë hym në derën që ky koalicion kishte lënë hapur. Por një nga fatalitetet më të mëdha është sherrri që kemi bërë ne me koalicionin e madh antifashist me amerikanët dhe me anglezët. Ca gjëra unë nuk i kam ndjekur nga afër, duke qenë pranë shtabit të përgjithshëm bashkë me nënën time. Unë isha në periudhën 8-9 vjeç pranë shtabit të përgjithshëm dhe mund të kujtoja sa një fëmijë. Por ato më kanë mbetur në kujtesë gjithsesi. Unë kam librezin e antifashistit më të vogël në luftën e dytë botërore. Dhe si rezultat i kësaj, unë jam dekoruar 3 herë me 3 dekorata të ndryshme të luftës antifashiste nga presidenti i Federatës Ruse, nga Boris Jelcin dhe Vladimir Vladimirovich Putin. Për këtë gjë natyrisht krenohem. Që në atë kohë, nëna ime ishte infermiere dhe ekonomante e shtabit të përgjithshëm, dhe unë shkoja me të atje ku shkonte edhe shtapi. Megjithatë, kjo gjë nuk i shërbeu Gjergj Titanit për të shpëtuar fortunën së vitit 1974, ku u dënuan shumë nga kuadrët kryesor të ushtrisë. Dhe ja si është përgjigjur ai kësaj pyetje. Në fakt, kur u dënova, nuk është se mbeta i hapitur. Fillimisht u dënova 8 vjet, çka për kushtet e kohës mund të quhej një dënim i putë. Por me njëherë kuptova dhe për këtë u kam shkruar autoriteteve të ndryshme ankesa e kërkesa të ndryshme për atë çka përgatitej për mua. Dhe kam thënë se po përgatitej një dënim i dytë për mua, ndoshta më vonë dhe një i tretë. Dhe kjo ndodhi vërtet pas një viti e gjysmë kur unë u arrestova brenda në burg dhe u akuzova brenda në burg për agitacion propagande armiqësore për minimin, dobësimin dhe përmbysjen e pushtetit popullor, këtë herë nga brenda burgut. Kjo ishte vërtet një goditje shumë e rëndë, jo për mua, se unë dhe shokët e tjerë e dinim që do dilim nga ky burg vetëm kur të binte partia e punës, por për nënën time, e cila më priste që unë të kthehesha në shtëpi. Ndërkohë shokët e mi, kolegët dhe prorët që ishin para meje në burgun e Burrelit, ishin dënuar nga 2 dhe 3 herë. Natyrisht, ky ishte një fenomen më së i zakonshëm. Dënimi dhe ridënimi antiligjor, edhe me ato lidhje që kishte bërë vetë diktatura. Por si do të ishte jeta në një burg si ai famkeq i Burrelit? Gjergj Titani ka dhënë këtë shpjegim. Kur unë hyra në burgun e Burrelit, fillimisht u përballa me kërcënimin e jashtëzakonshëm të komandantit të këtij burgu, që fliste sikur kishte të bënte me ndonjë fëmijë kopshti. Ai thoshte se unë këtu kam zinxhir dhe litar për të lidhur
Prandaj duhet të kesh kujdes. Atëherë, unë u ktheva dhe i thash: "Prit 1 minutë. Unë jam dënuar 8 vjet për agitacion e propagandë." Atëherë, ai pyeti i çuditur operativin: "Po ky pse është sjell këtu?" Natyrisht, qëllimi ishte që unë të shkoja në burgun e Burrelit edhe të mos dilja më prej tij. Dhe kështu nuk kaloi as 1 vit e gjysmë dhe brenda në burg, kur mua më ridënuan dhe 10 vjet të tjera për agitacion dhe propagandë. Atë ditë që hyra në burgun e Burrelit dhe më caktuan mbi rrugën ku jetoja, të parin që takova ishte Maqo Çomo, ish ministri i bujqësisë, një personalitet shumë i ekuilibruar, një personalitet shumë i formuar dhe kundërshtar i bindur i marrëzive të Enver Hoxhës. Ndërkohë, Maqo Çomo ishte dënuar 2 herë, por unë jam i bindur se ai nuk ishte dënuar si burri i Liri Berishovës, por si një kuadër anti-enverist e kundër diktaturës enveriste dhe jashtëzakonisht i formuar në drejtimin e parimeve të tij politiko-ushtarake. I dyti që takova unë, po në atë tom ku do të jetoja, do të ishte general lejtnanti Vask Gjeno. Ai ishte një luftëtar i bindur i luftës antifashiste, i cili në fundin e kësaj lufte mbërriti deri në postin e komisarit të brigadës, pastaj të komandantit të divizionit e kështu me radhë. Pas 2 arsimimeve të larta që pati në shkollat ruse, në Akademinë Frunze dhe atë Voroshilov, si rrallkush nga ushtarakët shqiptar, shoku tjetër që unë gjeta në dhomë ishte Bardhyl Belishova, një personalitet tepër i formuar nga pikpamja politike dhe kulturore dhe një shok shumë i mirë, i cili më mungon sepse është larguar nga kjo jetë. Madje në vdekjen e tij mbajta dhe fjalën e rastit, çka është një gjë që më nderon. Ai nuk ishte mendje madh, nuk fliste kurrë për unin e vet. Kishte mbaruar një nga institutet më të shquara të botës në fushën elektrike, Institutin Bauman të Moskës. Tjetër njeri në Biruc ishte i famshmi Todi Lubonja. Është e tepër të flas për qëndrimin e tij intelektual dhe të pamposhtur në raport me kundërshtimet që ai pati me doktrinën, pas plenumit të 4, që shpalli me aq triumf Enver Hoxha. Nuk po flas më për Todi Lubonjën, sepse ai është nga i njëjti fshat që jam dhe unë, nga Lubonja e Kolonjës. Me kërkesën e familjes, unë kam mbajtur fjalimin e varrimin e Todit. Bashkë me Todi Lubonjën ishte edhe kolegu i tij Fadil Paçrami. Por si ishte i motivuar burgu i Burrelit? Gjergj Titani është përgjigjur. Burgu i Burrelit ishte i motivuar në këtë mënyrë. Sipas të shoqëruarit liq, në burgun e Burrelit mund të shkonin njerëzit që kanë qenë përsëritësa dhe shumë të rrezikshëm, ose pleqt, të cilëve nuk mund të bëhej shërbimi shëndetësor. Në këtë drejtim, burgu i Burrelit ishte më i lehtë se burgjet e tjera, si për shembull burgu i Spaçit apo burgu i Qafbarit. Madje ishte më i lehtë edhe se burgu i Ballshit. Në burgun e Burrelit vdiqën dhe 4 general për të cilët Gjergj Titani ka dhënë këtë dëshmi. Kur dola nga burgu, më erdhën shumë vizita në shtëpi. Ato ditë në shtëpinë time zhvilloheshin çaste tepër tronditse, kur fëmijët vinin dhe pyesnin për baballarat e tyre, kur ata më pyesnin se si kishin vdekur apo si kishin jetuar. Halim Xhelo kishte vdekur në burgun e Burrelit përpara se të hyja unë në këtë burg. Por një gjë më ka mbetur peng, pasi edhe sot e kësaj dite këtij generali nuk dihet se ku i ka eshtrat. I dyti general që ka vdekur në duart e mia në janar të 1986-s, pas një shërbimi të gjatë disa mujor, ishte general lejtnant Vask Gjeno, ndërsa po në janarin e një viti më pas vdiq generali tjetër, Abbas Feyzo. Një çast tepër tronditës ishte kur ne shkuam për të gjetur eshtrat e Vaskës dhe të Abbazit në Burrel. Ato fatmirësisht i gjetëm, sepse edhe koordinatat na u dhanë të tilla. Unë i kam mbledhur vetë kockat e tyre dhe nuk lash asnjë pjesë të vogël të gishtit në dhe. Por i mora të gjitha dhe i futa në një qese, e më pas në një kuti të vogël. Ky ishte edhe një kontribut i veçantë që dha ish presidenti i Shqipërisë, zoti Alfred Mojsiu, që në atë kohë ishte ministër mbrojtjeje, sepse ai na pajisi me të gjitha mjetet e nevojshme për të sjellë eshtrat e këtyre 2 generalëve në Tiranë. Ndërkohë, kishte vdekur Gjin Marku dhe ishte varrosur çuditërisht në varrezat komunale të Tiranës. Ai vdiq në spitalin e burgut dhe me sa duket, spitali kishte marrë urdhër që ta varroste në varrezat publike. Ky ishte një rast shumë i rrallë. Këtë ja tregoi familjes një dashamirës dhe atje u gjendën eshtrat e tij. Me të dënuarit e seksionit armiqtë të partisë, mund të ngrihej një qeveri në burgun e Burrelit. Por cilët ishin këta emra? Gjergj Titani ka përmendur. Ne që ishim në seksionin e mesit të cilësuar armiqtë të partisë në të 2 krahët, kishim të burgosur të tjerë që gjithashtu kishin pikpamje të tjera politike, por që nuk kishin qenë të angazhuar në forumet e larta drejtuese të shtetit. Dua t'u them se kush ka qenë në burgun e Burrelit? General lejtnant Sadik Hekteshi, heroi i popullit, zëvendës drejtori operativ i ushtrisë. General lejtnant Rahman Parlaku, heroi i popullit. General lejtnant Muhamet Prodani, heroi i popullit. General lejtnant Arif Hasko. General lejtnant Vask Gjeno, komandant i Akademisë Ushtarake. General lejtnant Miallaj Ziçishti, zëvendës ministri i brendshëm. General major Abbas Feyzo, komandanti i tankeve. General major Gjin Marku. Kolonel Anton Sheti, drejtori i zbulimit të ushtrisë. Kolonel Gjergj Titani, shefi i shtabit të korpusit të Fierit. Kolonel Elami Hato. Kolonel Shaban Reçi. Kolonel Edip Ohri, komandanti i aviacionit. Koço Tashko, drejtues i Partisë Komuniste të Shqipërisë, që solli direktivat nga Moska. Nesti Nase, ministri i jashtëm.
Macho Çomo, ministri i bujqësisë, Kiço Ngjela, ministri i tregtisë, Spartak Ngjela, djali i Kiço Ngjelës, Todi Lubonja, drejtori i Radio-Televizionit Shqiptar, Fatos Lubonja, djali i Todi Lubonjës, Fadil Pashrami, drejtori i propagandës në Komitetin Qendror, Lipe Nashi, drejtori i naftës, Duro Shehu, vllai i Mehmet Shehut, Bashkim Shehu, djali i Mehmet Shehut, Skënder Shehu, djali i Mehmet Shehut.